Shqipëria e re! Sot ne jemi më të revoltuar se kur. Sot jemi më të revoltuar sepse në mënyrë zyrtare ne kuptuam që nuk kemi një kryeministër, por kemi një diktator të poshtër. E kuptuam të sepse si mundet një kryeministër që synon integrimin Bashkimin Evropian t'i thot një populli që është fashist dhe hajvan. Si mundet? Ato turistët nuk i trembim ne, i tremb ti, sepse kur një turist të qënë një kryeministër që i drejtohet popullit të vet, duke i thënë që ju jeni hajvan, çfarë mund presin ato? Kush janë fashist dhe hajvan në fundit? A janë ato fëmijët e vegjël që qajnë sepse prindrit po i largohen jashtë vendit, se ti nuk i sigurove do të ardhme? Apo ato prindër që lënë fëmijët vetëm dhe i qanë shpirti se nuk i kanë afër? Apo ato qyshe dhe qyshe që qajnë për nipër të tyre se nuk rriten me to? Apo ato pensionistë që besin para nga jashtë shtetit sepse nuk kanë për paguar ilaçet? Këtu, fashisti i vetëm dhe hajvani vetëm je ti! Plani ai protestës ishte në mënyrë qytetare, duke zbatuar të gjithë rregullat e etikën e demokracisë. Por ti nuk i respekton ato sepse je diktator. Kështu që ne jemi gati për të filluar me planin për protestës. Nëse do na duhet flej këtu do flej. Nëse do na duhet reform kryeministrin, këtu do reform. E nëse do na duhet reform parlamentin, këtu do reform. Dhe një mesazh për Bashkimin Evropian. Në fillimet e krijimit të shtetit Shqipërisë, për herë të parë ju na tradhtuat, na zvogluat dhe na latë kështu si jemi. Por megjithatë, ne prapë ju duam, ne prapë duhet jemi në Bashkimin Evropian, ne prapë ju besojmë. Por sot jeni përballë një zgjidhje. Ose me këtë qeveri korruptuar që ofendon popullin, ose me vullnetin e lirit të popullit. Keni zgjidhjen për të nderuar, sot keni zgjidhjen për të mos na tradhtuar, ose me ne ose me ata, o sot, o kur! E fundit, motoja kryesore e kësaj proteste që kënde është vetëm me pak fjalë. Raman për Berishabur! Raman për Berishabur! Raman për Berishabur! Check!